Skënder Gjinushi fajson koalicionin qeverisës PDLSI për refuzimin tre herratasi të statusit të vendit kandidat. Por si pas ti, po kaq përgjithsi, kanë dhe përfajsuësit e prezencës së bashkimit e Europian në Tiran. Shkaktarë dhe përgjithsit e vetëm të këti dështimi janë vetëm tre, qeveria e cila ka përmision izolimin e Shqipërisë, LSI-a si dhe disa burokratë dhe sekserë të Evropës, me epiqëndër misionin e BES në Tiran, të cilët mashtruan shqiptarët vite me radhë për gjoja progres apo për goda gjysëm plot dhe gjysëm bosh. Por Gjinushi refuzoi t'ju përgjigjet pyetjeve të gazetarve, se cila është përgjegjësia e opozitës që nuk voton tre ligjet në këtë dështim. Tre ligje që Brukseli ka përcaktuar si kushtet e vetme për marrjen e statusit. Besoj kjo doli e qartë.